Brenda muajit mars nis puna për ndërtimin e pjesës së fundit të bypassit të Vlorës, një projekt ky i zvaritur prej vitesh. Segmenti i mbetur i rrugës do të financohet nga Banka Europiane për rindërtim dhe zhvillim BERZ me një grant prej 18 milionë eurosh. Marrëveshja u nënshkrua sot në Ministrinë e Financave nga ministri Shkëlqim Cani dhe drejtori i BERZ për Ballkanin Perëndimor, Holger Muend. Është një fond prej 18 milionë euro, fondi cili është i KS dhënë BERZ-it në funksion të bypassit dhe pastaj të rrugës në pjesën jugore të Vlorës. Me këtë shumë plotësohet e gjithë vlera prej 53 milion euro. Bypassi i qytetit të Vlorës pritet të rrisë shpejtësinë e lëvizjeve, por edhe përmirësimin e ajrit në qytetin e Vlorës, pasi të dëshmanket trafiku i makinave në mes të qytetit. Bypassi i Vlorës lidh autostradën Levan-Vlorë me rrugën bregdetare Vlorë-Sarand, pjesa jugore e Vlorës. Gjatësia e këtij aksi është 29 kilometra dhe fillon që nga rreth rrotullimit në fund të autostradës Levan-Vlorë. Ministri i Transportit Agjinastu i pranishëm gjatë nënshkrimit të marrëveshjes tha se rruga nis në mars të këtij viti dhe përfundon pas 3 vitesh në mars të 2017-s.